mirë se erdhe një herë në program. Faleminderit që takohemi. Sukses urime në shpinë e re. Faleminderit shumë. Ti gjithmonë ke qenë me mua, unë me ty. Faleminderit që edhe në program. Vesha ndron, por unë jam gjithmonë idesë që kontenti gjën, emisionet gjën ta bën e bën njeriu, gjithatë dhe nuk ta bën materia. Megjithatë, mendoj që është dhe rëndësia që duhet dhënë radio televizionit shqiptar, kam përshtypjen në gjithë ndonjëherë edhe me drejt, kaza mediatik duhet që të shihet më me kujdes, sepse mendoj që vërtet është media më e madhe, por ndoshta ajo media që nuk është hedh shpesh herë syri. Mendoj që duhet të hidhen ca sy më shumë për ta bërë atë edhe për të rikthyer madhështinë që ajo ka pas dikur. Faleminderit që në program sa vetë ata thon, po dukej sikur je në mundin tën më të mirë. Mathet e tjerë mal do të çojmë tani se na i shpifë të gjithë. A thua si kam qenë un, por dukesh rehat, dukesh shumë produktiv, me shumë gjëra, madje ne kemi gati dhe i material. Është Castro në po themi 2-3 vjeçarin e tij gol. Më shumë kam shtypin që jam duke rikuperuar kohën që vërtet kisha humbur edhe vërtet që ishte gati një dekad që isha në një rësirë të madhe dhe në një mënyrë paradoksale atë dekad që unë kam udhëtuar dhe kam ecur me 300 km në orë, por është një gjë të ecësh 300 km në orë me një makinë që nuk ka drita dhe nuk di se ku të çon. Shpesh, ndonjëherë që llon që ato ti mund gjendesh edhe në një vend që ajo mund të jetë më i begat për ty, por gjasat janë shumë të vogla. Tani që më së fundi unë vura ca fener para, si quhen ato, para makinës, di se ku shkoj. Di ku shkoj, ku ndaloj dhe ku bëj. Bota nuk është aqe komplikuar, ndërmarrë se sa ne e bëjmë. Tendenca jonë është shumë e madhe për ta komplikuar. Aq më tepër për një sistem si Shqipëria ku në të gjithë paradoksin e vet të kalimeve të rendeve shoqërore, nëse rrjeta planetare ka pasur një lloj gjë, ne në mënyrën tonë shqiptarëse që nga momenti pellaze deri tani kemi pasur disa lloj periudha, të cilat ta bëjnë ende më interesant sistemin ose ta bëjnë jetën jo më të komplikuar, por ende më të thjeshtë. Gati deri në konturet që në thonjza ti edhe mund të lot drosh mbi këtë sistem dhe mbi vlerat apo antivlerat që ka sistemi. Dhe për të kuptuar njerëzit që Radio Televizioni Publik Shqiptar nuk është një ishull ku njerëzit nuk flasin dot, nuk kanë liri, ma lançoj edhe një herë të lutem mandi këngën Hyrse, këngën me cilin Castro garoi me Too Farm në festivalin e këngës, dhe pash një status se ky mëngjes maj mund të ishte ndryshe. Ti mendon që kjo këngë mund të ishte shumë ndryshe se sa rrugtimi i Albinës dhe i familjes Kelvendi? Unë mendoj që nëse grupi Too Farm me këngën Atomike do të kishte prezantuar, përfaqësuar Shqipërinë, minimalisht do të ishe në top 3-shen dhe problemi më i madh që sot do të kishim ishte që ku do të organizojë Eurovisionin në Tiranë apo në Shqipëri. Tani, për këtë jam është bindje personale, se është produkti joti, se dhe unë them që programi im është më i miri në treg. Dhe njerëzit thonë kjo është një qasje e Ermalit, kjo është një qasje e Castros. Siç unë isha atje në Eurovision dhe Albina me familjen që i përshëndes, thonin jemi në top 3, do shkojmë në top 3, madje thonin dhe do fitojmë. Çdo artist sot do fitojmë. Po thua një gjë që e thon të gjithë? Shiko, çështja edhe e arti nuk ka një ndryshim shumë të madh nga politika. Pra, e gjithë realiteti, gjithë kjo që ne jetojmë e perceptojmë në këto shqisat që ne kemi për të krijuar atë që është realitet objektiv, ka një sens, ka një logjik gjëja që ti vetëm her pas here duhet të dalësh pak më subjektivisht të mbledhësh të dhënat. Që në rastin konkret, të rrish një moment dhe të bësh një historik të thjeshtë të 20, 30, apo dhe gjithë historiku të Eurovisionit. Pa. Në elementët që, pra, do të bërë një gabim kundrejt, pra, është një gabim i vogël kundrejt faktit personal të gjykimit, ose para gjykimit të këngës fituese, rasti konkret Albina me familjen që pa tjetër meritojnë respekt më të madhë, ato dhe kompozitorit dhe gjithë ata që punuan për atë material, por nuk është materiali duhur, nuk ishte materiali duhur, tashi nuk të pyetin që, duhet të çojmë ne se ata na imponojnë me anë të asaj që është logjikuar, me anë të rrjetit që ata kanë ndërtuar mbi tipologjinë atyre që janë fituese ose jo, apo ti do të çosh një material tëndin pa e çar kokën siç ne jemi shqiptar dhe themi që dëgjoj se kjo ne na prezanton, kjo ne na përfaqëson. Po, por unë dua të di këtë mendim ti e thua si kompozitor i shkëputur nga Castro që ishte në gar. Në të gjithë elementët po, në moment po, në të gjithë elementët e mbledhura të festivalit në vite, siç ta thash,
Ky material i tufarve, unë e kam emrin Berti, po, nuk jam Castro fare. Nuk është emocionale kjo. Ky material ke bishte, do të ishte ajo skenë, do të fitonte shumë herë më shumë pikë. Ne qoftë edhe në impresionin. Ama imagjinove veten 5 sekonda si do të ishit në atë skenë këtë vit, nuk e di a ndoqë që Eurovisioni këtë vit, e ndoqë që si show spektakël, në të gjithë një ndjesi ahtë sikur të isha unë më herë male dhe dia ç'bëja. Kisha disa variante se si do të rria në skenë, jo se si kisha imagjinuar, më saktë. Kisha disa variante se si do të bëja falënderimin e fituesit e Eurovisionit, në të drejtën. Por ama, shumë të tjerë thanë që në këtë frikën për të mos dalë nga elementet klasike, se ne fatkeqësisht festivalet, eventet, çdo gjë në Shqipëri kemi në këtë veshën standarde. Ka një konturim. Po. Ishte një fitore, vendi i tretë nuk është pak. Jo, patjetër, pa diskutim. Po tani ishte edhe një surprizë e bukur që ja që pas ka ndryshuar juria, fryma dhe qasja. Dhe kjo ishte me vërtet pas gati 20-21 vitesh, ku e njëta gjë ka ndodhur me Bojken Lakon në festivalin e 2001-shit, nëse mban mend. Me këngën Azje e largët. Azje e largët. Ku edhe ai doli vendi i tretë, sigurisht ishte një event, ishte një thyrje tabush. Por po flasim për vitin 2001. Në 2023-shin, duhet të jemi ende pengu këtyre gjërave. Pavarësisht se performanca e jon ishte kishte nivele, ishte në tëra nivele, ishte më mira në të gjithë nivelet, me thënë drejtën, por nuk do të impresionoj dhe nuk do të bëjë një gjë kaq wow. Në gjithë konturet e gjës. Janë disa projekte shumë të bukura që unë dua t'i lançoj dhe t'i shoj. Sa po nisëm diskutimin tani tha na ndërprisni në 2050-ën, sot ka ardhur me një energji për t'i thënë botës hapni syt, por me muzikën e tij ai herë pasherë thotë shpesh hapni syt dhe veshët, shojmë pak çfarë po gatuan Castro. Unë numërova diku te 4-5-6 këngë produksione të reja që kanë ardhur kështu në një duratë ekskluzive për mua, se nuk janë lançuar, nuk janë të plota, janë disa bulza. Pra kjo heshtja jote, po them nga dhjetori zyrtari festivalit deri më sot, kanë qenë në këto produksione që janë gatuar dhe janë xhiruar. Po. Atëre, ky është si e kemër shejtan. Çfarë është sot se gjithmonë kam humbur? Çfarë jemi sot? Mos e shikoj, mos e shikoj. Ja ta tregoj, ne shtun jemi sot, e shtun. Zot siku kjo ja. Atëherë, jo vetëm që janë ekskluzive, tash ka të bëj kështu ekskluzivitetin jo, po janë ngjarje të cilat janë të tua, të bukura, po. Është le ta quajmë albumi më i ri, më duhet një album, unë her pas here, domethënë janë pak old school i të bëri gjërave që të jenë qoftë edhe për një memorie, të jenë të mbledhura, të akumuluara diku. Është albumi me titull 101, është një album që ndryshe nga të gjithë të tjerët, është një album që vendosa që ta bëj të jenë 6 materiale me 6 bashkëpunime. Në fakt, jemi në këtë versionin EP? Jemi po. Po. Domethënë, po, është një mini album i shkurtër. Na thani neve që s'marrin vesh, ta, po kështu kemi dëgjuar që quhen. Një LP, po. Një LP. Po. Okej. Okay. Dhe duke qenë se le themi vi nga pasnderimit që më shbën në Amerikë, të paktën këto 6 muaj të fundit, në atën 10 dhjetor, Kongresi Amerikan më nderoi me çmimin artist i vitit, pastaj në fund janarit kryetari i Bashkisë New Yorkut më nderoi po me çmim më të lartë që mund të jepet një Na i këtë ti Castro, se në Tiranë thonë Niku edhe Castro. Ky është lajmi e entuziazmi që ne u kënaqëm për ty, po një artist e një ri mirë që ikën. Po jo, dalje, do jesh gjithmonë këtu. Dalje mos e nuk kam ikur, tash po më porreshtoja. Në vazhdon e të gjërave të mira. Në vazhdon e gjërave që më erdhën në New York, kryesisht është një komunitet shumë i mirë, shumë i bukur shqiptar, edhe është nga që New York është shumë i madh dhe praktikisht shqiptarët thrasin njëri tjetrin, një pokeretecar, merr familje, merr të bëhet një grup një pokeretecar. Janë vërtet të lidhur Castro, se ti e preke nga afër. Janë të vërtet, është komunitet shumë i lidhur. Ja, këtë po thoja që siç janë lidhur shqiptarët tu janë edhe ande, kështu që nuk ka ndonjë problem. Ne eksportojmë vetë, ne marrim gjën e parë që ne marrim kur emigracioni është politika dhe këtë ta dish. Prandaj edhe ndonjëherë disa lobime aty që mbajnë edhe ca qendrime të çuditshme politike, flas në rasti konkret në New York, nuk janë fort në zona fort shqiptari dhe bëhet dhe nuk bëhet me njëri tjetrin. Megjithatë, sepse aty edhe për faktin që ke një dinamik të shumë ndryshe dhe nuk ke edhe shumë kohë që të bëhesh, por në ato momente që ti bëhesh dhe duke zbuluar një komunitet me vërtet jashtëzakonisht shumë bukur, verior, jugor, nga gjitha trevat e Shqipërisë, sigurisht që takohat e miqtë mi të vjetër, siç është Flaka Krelani, që ju keni vërtet sa kohë të mira që ka munguar. Që ka munguar, e por vetëm nga mediat sociale, por ja kur rikthehet muzikë me ty. Por do vi, po, vjen me një material shumë të mirë, mendoj komercial në gjithë ato, por shumë të mirë, i xhiruar në Manhattan dhe në Tiranë, sepse vetë projekti është një lloj ure midis lidhjes së New Yorkut dhe Tiranës, për të hequr një kuriozitet. Flaka ka xhiruar në vazhdon e
në kulmin e vajzhën e ndërtesës bashkisë New Yorkut, ndërsa unë jam je këtej nga ana tona. Në kulmin e bashkisë Tiranës, do vërtet ajo gjë që tisha ja morë Lalit të bashkin për një videoklip. Po, mund të themi për një videoklip po. Për një videoklip Lalit. Ja, e mbajmë këtë që ta bëjnë portalet live dhe që të rrim këtu që çmendet Castro Zizo, merr bashkinë e Tiranës për një klip. Për një klip. Shkëputemi për pak dhe rikthehemi që të flasim siç e meriton albumi dhe bashkëpunimet se pamë edhe artistë të tjerë që Castro ka në këtë album. Rikthehemi pas pak. Ja me Castro Zizon i cili sa po nisi të flasë për albumi, se nuk e erdhe kot, unë e ndëpreva, dhe ja e marrë këtë këtë keshë ti, pikërisht në momenti më të rëndësishëm, fut publicitet, por... Unë mendoj, po siç edhe në diskutimet që kjo gjë personale dhe me Lalin që si ndërtesa si nuk është pronë as kujt është pronë publike, e drejtë. Dhe si unë apo dhe unë rasti konkret për temi si gjëra kam ndjekur një protokoll të tërë që xhiroja një 5 minuta aty lart. Kështu që Lalin e përshëndesim, falenderojmë që ka dhënë po ashtu një kontribut miqësor për të xhiruar. Dhe jo vetëm miqësor, sepse projekti 101 është i ndërfinancuesit kryesor të këtij projekti është Bashkia e Tiranës dhe jo pa qëllim të tregohemi sinqert sepse ti nuk bën politikë këtu por fundi e fare politikë është çdo gjë. Albumin e kam gati Ermal të them të paktën 3 javë dhe për të eliminuar të gjithë këto fjalët që mund të vini që po e përdor qoftë edhe për fushat. Vendosa që ta publikojnë pas dhe ke bërë gjën më të mirë se sepse gjithmonë njerëzit do gjejnë çime edhe aty ku po jo do gjeni gjëra pas sen sepse un falenderoj un në këtë moment kur them un veten time përfaqësoj cilën do njëri që ka bindje të djatha të majta apo çfarë do që jep një suport një gjë që un në rastin konkret si artist bëj. Gjithsesi, kalojmë tek albumi. Flaka ishte flaka njerëz, meqenëse kemi parë na ka marrë madh. Flaka ka gjërat shumë në Terezë, shumë mirë. Okay. Shumë e mirë integruar në New York, madje si bazë ka down ka Manhattanin, punon me një kompani shumë të mirë mode, është në fashion. Ah, okay, që është ka, është në atë në atë botë. Ka gjetur veten mjaft mirë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe pash, disa bashkëpunime të tjera. Kemi po në New York, kemi Wendy Mancakun, që gocën Bondit. Po, që lën andej. Se dhe Wendy është në Amerikë. Sapo është diplomuar dhe Wendy në përshëndesit dhe uroj. Sapo është diplomuar në fakt. Është një ndër producentet më të reja të diplomuara muzikore tashmë. Wendy është, u mendoj që... Fatkesi që nuk flitet për Wendy dhe për vajza si Wendy, Wendy vajtë të studioja ndë për produksionet muzikore. Unë kam parë një jetën time shumë njerëz, shumë talenta, shumë njerëz. Pa diskutim, Wendy është në top 3-shën e njerëzve më talentuar që kam parë, vokalisht, muzikalisht dhe tashmë është producente e certifikuar. Domethënë, të flasësh me standarde vërtet amerikane, vërtet perëndimore. Dhe me Wendy është në fakt është një temë, është një këngë që unë e dua shumë, të gjitha këngët i dua në album, por vërtet këtë e dua sepse është një këngë titulli është në Ballkan. Është ty po ta vërtet po ta shfaq, po ta tregoj për herë të parë, sepse të gjithë ata që do ta dëgjojnë, do të mendojnë që kjo është një histori dashurie, në fakt nuk ka të bëjë histori e dashurisë midis një burri dhe një gruaje. Është në një këngë është janë disa mesazhe të kodifikuara mbi atë që ne i quajmë Ballkan. Kam një bashkëpunim me Shinin. Shinin okay. Un kam dy këngë në fakt, që pasi tas për albumin do ta them edhe ato shpejt se është një ekskluzive. Në fakt një bashkëpunim që Risi dhe Frederik Rik ndoci, një ndërthurje e tre brezave. Janë dy këngë të farmut në projekt. Njëra është shumë deep, është një këngë shumë underground, shumë hip hop, ndoshta në fillimin e kur po e bënim, po realizonim, edhe po qeshim pak me njëri tjetrin sepse nuk kishim më ata 20 vjeçare që shkruanim edhe bënim pak kështu si në stil më gangster. Një material që është më i errët, më deep, dhe një material tjetër që është më rrezatues, është më country, është më pop, që mendoj që të dyja do të vinë shumë mirë. Mezi o presi shumë për pak orë ta publikoj. Ta publikojmë. Çfarë për ti Castro nga ky album? Se jetojmë në kohët kur albumi fizik fare s'konceptohet, pra njerëzit vështirë në Shqipëri të blejnë një album fizik. Po nuk është, jo, nuk do ta nxjerrni albumi fizik. Albumi digital është në kohën e ti më të mirë. Po, pra ti e shkarkon, e blen. Po.
në Shqipëri çështja e copyright-it është muhabet më vete, por jo, jo, janë rregulluar disa gjëra, janë disa kompani që po ti jesh pak i vëmendshëm, qoftë këtu apo qoftë edhe jashtë, me kontratat me vëmendjen e dur ti mund bësh edhe ta monetizosh atë marrësh atë që të takon. Sigurisht albumi fizik mendoj që ka vdekur, ka kollë, ngelet pjesë nostalgjike. Të duket që sharake që njerëzit harxojnë kohë fizike për të bërë një album me 6 apo 10 apo 12 këngë dhe atë kohë artistike paralel harxojnë dhe kohë për t'i blerë klikimet. Pra, po shoh shumë EP që lançohen brenda ditës dhe të 6 këngët e EP-s. Po nuk e di, kanë bërë prodhonë fizikisht. Fizikisht jo, po online të shkojnë 2 milion brenda 24 orëshit për të thënë që të 6 këngët e Castro Zizos bën namin. Shiko, unë mendoj që secili pas keni pasur Castro Zizo. Secili kur them ju artistët. Secili ka probleme me veten, kush më shumë, kush më pak. Burrat e kanë pak më shumë, vuajnë pak më shumë në ca gjëra, kur janë vetëm me njëri tjetrin, thonë, kush e ka vëllim më të madh një tenxhere. Kështu është edhe kjo gjë në një lloj mënyre që kjo është lufta e vetë masturbimit në një lloj forme, domethënë se ti shef veten aty që je me shumë miliona klikime dhe sa i mirë jam unë edhe po, me këtë bazë kësaj. Po, kemi këtë tutje, kemi mi të përbashkët, më thon këtë gjën. Ja, më fal të përfundoj. Më thon, as unë nuk dua ti ble klikimet, nuk dua, sa ato lekët ja jap gocës, djalit, tezës, xhajës. Po. Por ama, kur shoh Castron përballë, të imponon. Bravo. Që ndoshta është dhe shumë poshtëje. Që dhe pronari lokal, ti e di që ka pronar lokal, është për shembull Diasport që thotë nëse s'ke 3 milion klikime si për ti nuk afrohesh fare. Dhe ka pas shumë raste nga këta që kanë pasur edhe me 10-15 milion klikime dhe kanë qenë në diskoteka me 3 veta ku kanë ardhur 150. Po. Ti çfarë do nga ky album? Kur unë nga ky album dua secila kënaqte ty. Secila nga këngët është një eksperiencë, është një copuz e imja. Një ndër këngët ajo me Kesin për shembull është një këngë që flet për alkoolin, flet për, më një këngë të ndjera. Dua që secili, si te kënga e nënës që i kam dedikuar mamit asaj, në ato vorbul janë edhe të tjerat në ana konceptuale, dua që të përjetohet dhe pas shumë vitesh thuhet, "Op, ta ke bërë material shumë të mirë." Çunat e tu, ata të gjakut të shpirtit, i ndan ti me ta këngët, i dëgjojnë, marrin ata burzat e para, apo jo? Dankani është i pari, i madhi që gjithmonë ka qenë. Që u bë burr, vajti 17 sa? Bën 17 për pak muaj, bën 17. Unë mbaj mend ato foto të vogla të Castros, po jo, 17 vjeç është. Dankani sapo ka firmosur pak ditë ka me një ekip, ishte një ekip, ai jeton në Barcelonë, sa ka firmosur me ekipin B të Real Saragozës, kështu që futbollit, ë? Po, dhe është... Nuk i është ndarë në asë moment të bolit. Një talent, dhe një talent i punuar që punot, por i pari që më gjikon është Dankani. Paralel pa tjetër që unë spunton, apo letemi mini dorën e parë, apo punën bazike bëjnë në shpi, ku i në dhonë dhe është studio, dhe pa tjetër që është Sara, do më thënë qovë se... Dhe mati kam kryuar një loj varsia, ajtë madhen da i saj, dhe mendimit saj, sa që ndonjëherë dhe më qërot ditë pak, se ka shumë gjëra që unë i di më mirë. Në trek flas, në muzikë, në gjë, në perceptim. Dhe gjykimi i saj kundrejt një gjë që ajo e pëlqen ose jo, pastaj më shtyn edhe mua. Megjithatë prapë ama asaj që më mirë të dëgjohet dashuria se sa popullata. Sa e bukur kjo kafe. Që do të dëgjoj. Mbani dhe këtë shndim sa. Një tjetër foto fantastike që është Gjysh Biri është Dante, kush është i vogël edhe këtu. Foto edhe është aq e bukur reflektuar pastaj edhe këtu është i vogël. Jo, Dante është zot. Unë nuk rresh të thëni, dhe prapë e thejmë da një pasarën edhe Dante, nuk e di se në qarë momenti ku do isha apo jo, ose ndoshta gjërat që i kanë me mosh, ose ndoshta se njeriu pasi nisë një cikl të ri jetësor, sigurisht që bën edhe përballet me atë çfarë ka qënë, me atë çfarë ka prezentuar, apo atë çfarë edhe ka bërë. Dhe unë normal kam pendesa goxhat më dha nga dy fëmijët e parë, kupton, nuk është dramatike të thuash që të mos i kesh ndruar pampersin, si më thon fëmijës tënd. Po edhe kjo për 1 milion arsye që nuk mund ta justifikojnë. Puna, koha e të tjerë. Në çdo sekondë që e shoh Danten që rritet, që është para meje, që është pranë meje, është në çdo sekondë që u mundohem që ta kaloj me të, është si një time lapse para syve tu. Aq shpejt ai rritet. Po, paralela i rritet shpejt edhe në të njëjtën kohë ato kujtime të largohen me qindën e sekondës sepse nuk do të vinë më kurrë ato ndjesi që ti do marrësh. Dhe në kombin të kësaj vetëm shtohen ca fije të bardha në fytyrën tënde për të mos kapur të njëjtat momente që ne i bëjmë skip vazhdimisht. Kur të bëhesh vetë bab, plak do e shohësh që do të japësh drejt. Edhe realisht ose ndoshta është fakti që unë jam bëj 39 vjeç edhe kam ecur me shumë kilometra në orë, edhe si më thon
këtë pjesën, këtë majën e icebergut të një bote, të një realiteti bosh, unë e kam kaluar. Nuk jam si ca për shumë zgjë në të 40-at, pasi s'ke bërë njëtën gjërat e mira në rini, dallëse dhe në 40, dallëse në moshën 20 vjeçare. Nuk unë mendoj që nuk është mirë të jetë gruaja mbi 40 vjeç. Kështu që çka keni për të bërë? Bëni para 40-ave, se jo pju e zeza. Faleminderit, nuk jam akoma brenda. Po jo, është problem se kjo tregon shumë gjëra pra. Nëse pi drog mbi 40-a, si ke bërë kur ke qenë 20 vjeç? Nëse lë grun 40-a, do të thotë që s'ke pas dashnorë mjaftueshëm të 20-a. Kështu ky është ngërçi. Çuna goca, shifni bëni çfarë bëni deri në të 40-at, pastaj okay, pastaj mblidhni mend, thasë. Mblidhni mend se tani në këtë përgjithësinë shumë të bukur familjare. Ti ishe pranë Amerikës në kuptimin që ke marrë çmimet më të larta ti e vlerësimet më të larta. Shqipërinë dhe problemet e Shqipërisë ne i dim, tani është çesha rakë temi që është vendi parajsës. Është një dritare për të ardhmen tënde dhe të djemve të vajzës e të gjithë familjes edhe gjysmës tënde të jeni në Amerikë? Nuk kam asnjë ndryshim për mua nëse unë do të ndihesha mirë të jetoja në Tiranë, në Puk, në Lushnjë, në Tiranë, Prishina, në New York, apo Amerikë. Kudo qoftë. Sigurisht që është një tundim shumë i madh. Unë jam një njerëz që nëse dua të bëj një gjë, e bëj, bëj çmo si ta bëj. Jam në rastin që jetoj në thonjza në një shtëpi të vogël dhe kam nevojë për një vilë shumë të madhe. Okay. Dhe por nuk ka një ndërmarrje zyrtare për të ikur nga Shqipëria ose për të qenë. Erman nuk dua të bëj në 10 ditët e fundit, në këto 10 ditëçarën e fundit kam bërë 2 herë si kërcys. Një dens ashtu, një dens kështu e emrin ndryshon, po nuk dua që pas 5 ditësh bëj të njëjtën gjë edhe sepse do rrotullohem do bëj ose do ndroj profil fare pastaj dhe do bëhem tjetër gjë, do bëhem magjistar. Mirë, po jam i famshëm se do isha një njeri i papar kështu, do nëse do isha mashtros, po mos ishe i famshëm, do bëja kështu sigurisht do të hyjte atë do të bëja. Ose ndoshta do futesh në Big Brother vitin tjetër. Dëgjoj. Ai Big Brother i sipas. Më thot regjia që nëse në lojën e 5 minutëshit përgjigjesh, do t'i falim netet të 6 këngët nga 1 milion klikime, do flasim me arkiven, 6 milion jemi në regull. Si por do flasim kujdes mëse e vrat arkive dhe morët gjatë. Por ama, do duhet t'i kapësh në kohë. Kemi pjecorin 5 minuta, countdown është gati, shumë pak janë përgjigjur, po Castro dhe mund t'a kapi se aji është po ashtu një prezantues dhe mund t'jemi në regull. 3, 2, 1, pyetja e parë është më mirë Castro Zizo apo Clevis Bega? Clevis Bega. Çfarë bën më mirë Castro nga Clevis Bega? Çfarë bën Klevisi më keq se Castro? Këndon. Çfarë bën mirë si binjakët në horoskop? Ndroj humorin shumë mirë. Më mirë të besosh horoskopin apo te kafja turke? Kafja turke. Sa kafe pi në ditë? 2. Çfarë shenjë vjen pas gaforës? Luani. Çfarë do të thonë njerëzit për Castro Zizon? Do ti të thonë njerëzit për Castro Zizon? Është babi mirë. Çfarë do ti të thonë njerëzit për Clevis Begën? Është këngëtar i mirë. Cili është tash e themi më qesharak që ke dëgjuar për veten? Është gay. Po ai që të ka mërzitur? Cila është mosha që do doje të qëndroje gjithmonë në jetën tënde? 28. Cila është mosha që ke shijuar më shumë? Kjo që po ajo që do doje të arrijetoje. 17 vjeç. A ka rëndësi diferenca e moshës në një lidhje? Jo, fare. Një partnere më e madhe apo më e vogël se ty? Më e vogël. Më mirë syri apo nami? Nami. A do doje të ishe i përjetshëm? Po. Në çfarë kafshë do doje të rimishëroshe? Në një lloj felini. Çfarë do doje të ishe nëse do ishe një stin? Stil? Po. Stin. Stin. Stil. Stin. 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 Pranver. Gjini muzikore. Klasike. Një veshje. Me brek. A e tërën plakja Castro Zizon? Shumë. Po vdekja? Shumë. Çfarë këngë do doje të këndoje në funeralin tënd? Ja ke fut kot plako. Cili është vendi më i bukur që ke vizituar? Po ai që nuk do vizitoje kurrë. Cili është mësimi më i madh që ke marrë nga një raport miqësor? I besnik. Cili është mësimi më i madh që ke marrë nga një histori dashurie? Pa ka marrë. Çfarë dashuron në jetë më shumë sot Castro Zizo? Familjen time. Nga 110 si e vlerëson veten si baba? 7. Nga 110 si e vlerëson veten si partner? 7.5. Si artist? 7. Si mik? 7.5. Çfarë këshillë jep më shpesh djemve? Mos pini alkool. Për çfarë ata të surprizojnë ty më shpesh? Çdo ditë, për çdo gjë. Cili është personazhi artistik që frymëzon Castro Zizon? Edgar Allan Poe. Artistik, më the. Po. Nuk kam, egocentrist. Në politik ka një personazh që të frymëzon? Ka disa. Në Shqipëri ku të duash? Ka disa. Ka të thuash një emër apo? Obama. Për çfarë të kanë frymëzuar më shumë prindrit e tu Castro Zizo? Bëu një njerëz mirë. Çfarë do të shtynte sot të gënjeje?
Halli? Për çfarë nuk do gënjeje kurrë? Do gënjeje. Për çfarë gënjen më shpesh Castro Zizo? Për budalliqe. Çfarë vlerëson më shumë tek një grua? Ha, fakti që unë pak burr. Çfarë vlerëson më shumë tek një burr? Fakti që unë shumë burr. Çfarë bën kur ndihesh vetëm? Çfarë bëj? Po. Ndonjëherë edhe. Azi sajt. Zëri kujt emocionon më njëherë sa e dëgjon në telefon? Çunat, fëmijët. Çfarë kujtimi ke nga puthja e parë? Se mbaj më parë. Qesh me puthjen e parë? Nuk e mbaj më. Më mirë të puthesh me sy hapur apo me sy mbyllur? Puth me dyja mirë. Me sa zil alarmi zgjohet Castro Zizo? Zgjohet pa qenë 5 gjum. Flevon apo zgjohet sherët? Flet shumë herë, zgjohet shumë herë. Flet në gjum? Jo. Gërhet Castro Zizo? Në një herë. Sa orë gjum bën në ditë? 6 orë. Ai e njeriu që i bën gjithmonë keq pazaret e shtëpisë? Në një herë. Sa gjatë mbaj nervat? Shumë pak. Për çfarë bëhesh direkt me nerva? Idioci më të vogël. Vërtet shpesh? Shumë. Për çfarë më shumë? Për idioci më të vogël. Për çfarë thua më shpesh o Zot më ndihmo? Nuk e them. Për çfarë thua o Zot më ndihmo? E thash për çfarë thua më shpesh o Zot faleminderit. Për atë që jam, që kam. Cila është rrëmuja më e shpesh që bëhet në shtëpinë e Castro Zizos? Kush? Rrëmuja. Rrëmuja. Për çfarë kritikon më shpesh veten? Për mënyrën se si jam impulsiv. A je njëri me fat? Shumë. Ke kredi? Jo tamam. Më mirë kredi apo borxhe? Kimjashtu janë. Më mirë beqar apo i martuar? Kështu siç janë. Më mirë këngëtar apo kompozitor? Kështu siç janë. Më mirë në grup apo solist? Grup. Radio apo ekran? Të dyja. Muzikë pop apo alternative? Të dyja. Folk apo jazz? Jazz. Rock apo dance? Rock. Kitara apo bateri? Kitar. Piano apo daule? Piano. I thua shpesh vetës plakje më i miri? Jo. Çfarë nuk fal dot në jetë? Trastin. Je penduar që ke falur shpesh? Jo. A je njëri romantik? Jo. Thua më shpesh të dua apo dëgjon më shpesh të dua? E them. Më mirë veshje të zezë apo me ngjyra? Gënjeva këtu, ma thot. Makinë me naftë apo me gaz? S'kam ide. Mish qingji apo viçi? Nuk e dua. Proshut apo fasule? Fasule. Djath apo gjiz? Gjiz. Fshat apo qytet? Fshat. Më thuaj vetëm një fjalë për Castro Zizon, vetëm një. Një fjalë për Castro Zizon. Shpejt se më do gjë kohën. Një fjalë vetëm për Tu Farm. Epoka për Rita Ora, një fjalë për Rita Orën. E talentuar. Dua Lipa. Gjigante. Elvana Gjata. Super këngëtar. Ledri Vula. Super rapist. Alketa Vesiu. Moderator. Arbana Osmani. Moderator. 1, 2, 3, 4, 5 e a. Dhe vërte? Po mi më të paktën gjysma, 3 milion klikime. Mi më të paktën gjysma. Të paktën të ajo kënga me flakën një që e ndjej. Edhe ajo e dy me Wendy Mancaku një ketë e qëra nga unë. Të tjera tha, flasim. Se la shumë, ë? Më kap edhe kështu pak si kështu. Për shembull, të qan të bësh më të fort apo më të dobët për Castro Zizon? Të qaj bë çfarë? Të bën më të fort apo më të dobët? Dhe a qan Castro? Qaj. Qan? Qaj. Ku ka qaj për herë të fundit? Për herë të fundit... pak ditë ka në fakt, edhe qaj, qaj... Kujtoj një qarë si me OI, momentin që jam përshëndetur me Duncanin, kur ka ikur vjetë në Spajnë, që iku, pavarësisht që iku bën jetë re... kisha shumë vite që tek te vdekje mamës, si më thonë që me uit shpesh qaj. A je bërti babi posesiv? Ku je bab? Ku po shkon? Çfarë po bën? Këta ku ndonjë gocë, çfarë i the si i the? Edhe jo, pra ndonjë? Por jam bab me rregullat plota. Okej. Okay. Dhe jam shok. Ai sa më takon për të qenë shok. Nuk si kam dashur asnjëherë që shumë modern, që etiketuar si njeriu modern, pa tabu, pa çfarë ti nuk toleron dot te ai sot që po bëhet burr 17 vjeç? Që i ke thënë bab për këtë gjë, të lutem kujdes. Për çfarë? Shiko, në këtë pikë nuk mund të them dot për shembull para ca kohë, jo nuk e them dot, se kam se kanë ditë sa ti dhe edhe ja harrova që nuk do t'i tregonim në nëse. Po, se më pëlqen kjo gjë, lëre mos e thuaj. E ke babi Flori? Ai për fatin tim të madh, edhe të vetin, ai është ka marrë një rrugë sporti, është një futbollist, është një sportist, edhe mendoj që kjo do të lidhet me jetën e vet, domethënë pra sportin, me rrugtimin e tij. Pavarësisht që mendoj që do t'ja dal shumë. Të shekot them abuzimet, sepse çdo prind doja kërkonte dhe do i thoshte mos abuzo. Unë dua që fëmijët e mi të bëjnë njerëz të mirë në jetë, kontribuojnë mirësi në botë. Sa të bëjmë një test muzikor tani, a e gjen Castro këngët e tij apo të kolegëve? Kemi sikletën kapi sekonda, rikthehemi tani me Castro Zizon. Jepi.